Më shanë mu. Pa labe s'ka lindë bënica që më shanë mu, bë, o ti. Ani, nëpërmjet babës, bile edhe babën më ka ranu, më ka bo për pes pare. Hajde për haj, pra. Une, për Nurën, edhe Nisin, me shku në burg, e me lo gruen vejush, jo be, jo be. E... Pa Vedullo? Ku keve so për mbledhë? Leve, deri shti kesha një. Thirë, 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 kur ku s'dil. Ja. Edhe më uftof, ama, le. Aj, aj, aj. Ngodu. Veç edhe njëherë. Bon një vaki. E më idhnën babën. Jo ti. Po edhe ajo jollë që, a e di se çka kam ju gjetë. Veç edhe njëherë? Ngove ti, Enis. Mos më kërcëna. Thënë s'baj e sot. Ani për grujën. Me bo, diçka. O, pasha zotit ti nuk njoh, atë kam vlla. Atë kam bab, atë kam kojshi, atë kam hasëm, atë dushman. Hiç be s'e baj hesap, hiç. O Dullo, mos e pi moti jam të t'i mbledh bet, kam e t'i mbledh partallat. O Enis, Veç se je ma i madh. Se pasha zotin faqe t'i kuqi be, o majmun. Kaq, kaq e guën, kaq, kaq e guën. Bile as nuk njoh. Bile di çka. Babën kur ta varrosna, kena me fol. E pi sot s'du me të fol hiç. O zot jepëm sabër. O Allah jepëm sabër si ja hongra vesht të dhe që hongra vesht. Asu se të duru bile jem tu shku ka zyra, bile edhe a e di çka. Pi sot e tanejna, mos gabo me ardh te zyra, a për legalizime, a çka ajo, legalizime, as për asfalt, as për shkop, mos gabo me m'u sill aty para se copa t'ba. Abdullah, veç pak. Veç pak se tu nervozua, tu menua se neve në garok të një si vi keq. Mos u ngut, Abdullah. Mos u ngut. Një me, Edhe më sa më bateve. Mirë bile ka gruja ime. Ma pis se ti s'ka. Abdullah, gruin e lejon për vllavin tënd me folë si fjalë? Po. Mare jo koftë. Po, bile boll pisije. Prevarant. Hajdut. Çka s'mo si? Dilingji. Pisin je. Abdullah, jap ma kardesh. Abdullah! Hec be, më shërda. Në të, ti s'ta telefon kry, po, ase të kam jaran pa të mësaj. Më ma lojnë isha ma ndryshe. Kur tash në rrugë, ti kun e sheh një femën të bukun. Po? Thu, du bist hübsch. Aha. Si të kesh ajo, ti thuj, ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich, a mama. A me prit dhe të kishe? Po për të bjen, si të kesh të na e bjen, ti thuj, ich liebe dich. Du bist hübsch. Ku me hyp? Oj, mos me hyp, mos me hyp kërkon po me thonë, du bist hübsch, ti je e bukur. Ah, ka që ma ne. E bë dritan, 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 dritan. Ka dalë të, kryo ta, kryo, ato më dritan. Mos ma mbone Allah i du bist, du bist. O zotit. Emër lastik. Edhe që më pas konti të hansi. Vesh që kaq ti kish bo, të të bartit gjermanisht. Kush e bëke honsi? I, i honit a? Honit Elezit. Elez honit. O, Hansi, Hansi gjerman. Gjermani një tjerë. Hans, emën është, jo honit Elezi. Ah, ky kë ka i kësi Honit Elezit, tani ja kanë lënë emrin Hans. Po, Honit Elezit, Elez Honit. Oh mein Gott, mit wem ich zu tun habe. Hans, se kur xifi, drejtoni, Hansi, emën o Hans, jo honit Elezit. Sa është najsen shumë hinë gjabë ditën. Le me lesës, s'ka pak më mirë pa e, dhe shako të rej. Kja e, a i madhë mi ki dullës. Ha, nej, dokumenta vetë as, po kry, ja i tash e ka marrë vesh që miqtë e vet mirë me si sene, ash ai ka motra, vëlla, jo, djalë të minqës, jo. Çka e ka bedullën? Mek, Mek, dhëndër, dhëndër. plus, kur hini nervoz në tjerë. Edhe, që ba ma dhani makiato. Që që? Po thash, çfarë makiato, mër, ku kam aparatun për makiato? Qe bre, qe be fartrulloni, qe be fartrulloni, o, ku ku nona jam, kishi tu nejtë mërë ti me mu pak më mësu, o, ej, Pse? qysh pse? Kevi mu më dhirë mërë, e kam plus kamerë është. Ka, kasha ka hu. Ku, ej, O, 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 ama jo aparat me bo fotografi, po aparat me bo kofe, makiato. Unë ja kësha më majlet marrë për mu plus, le gjithë. Një fërë. Unë jam të të thonë se nuk muj mo me qu me dullën. Te ti si bab, vendos ti, ja me mu, ja me dullën. Pse primi, çka u bo? Çka ka? Ani çka u bo, thot. Ani thot çka u bo. Mos u bame kishe nuk i di senet? Çka s'm ka thonë be? Kush bre? Çka s'm ka thonë be para krejtve? Kush? Edhe s'di sa herë ka matë me ma mshu bile. Kush bre, kush, kush? Mirë vetjaj, të më si të më se shkem të thonë. Dulla, dulla! Ja. Ftyrën ma boni pelen. Unë sa e di martesa i marrë son bre krejt. Shka i boni be këti budallës? Ta. Lija se sa është aja aparat shetu minuti, po he. Hmm. Po e se stita. Pse? Po si ti më qenë drejt që edhe në fola diçka që më thotë ti dulla i dyshem. Edhe? Kur të qartë edhe qëshoj malë, si avdall. Mur për dere, dol me lyp dullës, se shka u po si. Hiq be nuk ta mon. Hiq be e bo mazi se anë, bre, më duket, ven më ta vjellën zanatin e kamaririt, ma ke vjellë ti zanatin me bojt fjalë. Shumë e të më shko, kuku, o kuku. Jena bo si ka të këqija. Mu, kurgjo s'o tu më interesu. Ti veç t'ka met me vendos qysh, ja me mu, ja me Dullën. Shka me vendos, bre? Me asnjonin. As me Dullën, as me tije. E pse s'mundesh me vendos ti? Një mut jeni. Njësoj. Edhe ti e konë që ashtu sa ke ve i martum. Hajde. Apo, a? Po, po. Apo? E. E po pra s'e paskmi fajn as une, as Dulla. Këtë fajt ti e paske. Pse bre unë faj kam? Po shë po ja kam bre. Po ndoshta pse je ti pa martue edhe i të bon kështu. Nga shë po tham. Mshele se po ta lidhi një synd gaca ti qes. Me bo me rre Dullën, thojnë që, o marrë me budallën. Ty me tre shka thojnë bre, ka bo diçka e nisi. Apo ka bo diçka e nisi? Po. E po rri me Dullën, a unë pi borgjëm të të lutë, vendos. Ma që ashtu, rri pra me Dullën. Unë që ato jam të të vetë? Nuk rri, se jeni një mut, njajt jeni. Ani, ama veç, këshirim veç pak, këshirim. Kur ta bëj për kërkun, mos gabo mos e me më thonë se çka ki bo gjalit. Nuk a, gabon ma prek mu Dullën me gisht vogël. E shef ti, veç preke. Po shko pra! Apo, apo e do? Nuk shkon. Shko, pse nuk shkon pra? Nuk e du. Po pse nuk shkon? S'ja du grua. Grua s'ja du. Qa, po do me të ka të shqip të grua vet. Shqip e shkurt nuk shkoj se s'ja du gruën karandushën. Mirdita. Mirdita. A je bre prej qëti katuni? Una? Po, te. Po. Katunit jam unë. A munesh bre me m'nimu veç pak bre se jam lodhë. Shumë jam lodhë. Po, ku shko? O, ta kisha ditë bre që është kaq larg, kurrë nuk isha nis. Po, ku do me shkue? O, te një farë kryetari komunës këto, një farë Enisi. O, be, jo, be se saj, be, unë jam be kryetari, be. Këshire be zoti ku të ka çu, be. Po, valla që zoti të ka çu bash, te kam të tuat të kom ardhë. E, bile të nimoj. Ti kryetar a? Po dhe, unë jam. Ti? Po, jam konë, s'jam konë, shash prap jam unë kryetar. Ti a hajgare je tu bo me mua? Pasha zotin unë jam kryetar. Bile, kam lodhë shumë. Se du isha këtu afër e kena një çajtore. Po a? Edhe e pin një kafe nëse pak pushon, se kanë lodhë shumë. Shumë jam lodhë, valla. Ngo, kur të hina gjemrejna. Po. Bani kush e mjepi, mati, mati mjef. Shë E qysh bre unë me hi n'çajtore? Po, ma i Gjermanës që, që e ka çajtore. Aha, kafe që do me thonë koka aj, apo? Në ku e di unë, as kafe as çaj s'e pi. Veç ku që është sillna. Në rregull, veç hajde bre pak, të lutna pak ma shpejt se shumë jam lodhë. Hajde, i shkojmë. Ha? Hajde, shkrejmë është. Hajde. Hajde. Dhe të gjejë që sa djasë. Që sa Që tja? Po. Që, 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 që. Pasha zot. E, motra jem, mo, në atë shpi buk nuk ka. E, kështu, kështu, kështu do baba. O, në po bani edhe në ditë, po, po. Gabi. Ashe, vera më është të mërini. Punë ka njoftë. A më kanë babën? Hajde, bob. A e blejmë një traktor? Ja, bre, bo, për shka po të vynë ty traktori? Po jo mu, jo, po ty. E re, punojmë, shumë. Ja, e, bo, për mu, hiq as i du me një bile për atë punën e. Oh, nuk na duhet për punë, jo, po ta kemi në, në oborr, ta shofin, sidomos prej natit, ta shef Nura. A të të vartë e maj, gjithë ka një BMW ashtu, për sa ta net, e ne traktorin, më shumë. Pare me boba, bash që ka shumë ki inat, ja? Jo, po... A lebe, bo, a i po djemë të Nurës, ketë na për, na për zyre të punu, ti traktori, plisi... Lumi zyret që i kanë. Dëgjo Artan, dëgjo mirë, po ngam një herë për mirë. Pak që po mirë, ta çelim një firmë. Ha? Çka thu? Po jo bre bob, jo. Une edhe naj ditë kismet du me marrë gruna me hec pi këtuhit. Ku do me shku? Po me kqyr ka Gjermania, qanej na ka të mojnë najkun. Ndëgjo mirë. Të bësh gabim të madh. Po ma, ma si hin atyne punëve. Po rri këtu, ne i kemi këtë, këtë, këtë kushtet. Me kanë me unë me gabu? Jo, me ty, e me Nurën. Mos me të lonë n'shpi tone rahat me nejt, jo, ja, s'gaboj hiq. Ah, Nure, Nure, Nure. Ai në një mi qarti djemtë. Mi përzoni. Mi qiti peshvije. Ai, sa, sa i meqën pisi. Mi ini, mi ini shpije, ma shkatërre shpinë. Jo, valla, bo, Nura s'ka faj hiq. Hiq mos hin n'gjynah me ta. Nura. Nura i mirë, e unë gabim, a, unë i keq. O, nuk thash be bo për ty kurgjo, rri ti, ti ma i miri në dynja je ti, hiq mos tanin. S'thash për ty e. Rri për mirë. Po baba për ti jam tu u munu tanë kohën. Do të çeli firmë, do të punojsh në zyre. Ato, jo si zyre të djemve të Nurës. Zyre të mirë. Dhe si, si mret. Po drejtor do të bëj baba. Krejt me krevat do të jetish. Çdo ditë do i ndrojsh krevatat. Ja koj nonën furna me atë krevat e nuk vi këtu mo, kurr, hiq. O mot, o Prishtinë, po mu, mu ku të më lini? Ti O dasht me menu ma herët për këtë punë. E jo në tri tem më keni bo me, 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 me hapa, jo veç mu po edhe gruën. Po, këta e ke pi gruës, o pis. Po, jo pi babës. Rri, rri si, si të mësoj une. Rri drejtor i babës. Jo, si të me me një palidhje. O, mos më lut, nuk rri, u kry. A, Prishtina, me babës. Po lastik, 400 mark veç në të që të i kena hangër, i kena pi. A i më shnesh? A, a, a i kena hangër për të mirë? Qatë. Po le ti këto, se se puna dhe sa kena hangër, sa kena pi, po qa jeti shka më mazumë, qa ki? Vallaj, se ta natës kom flejt. Pse vënë e ba ma? Jo be, e banëm bajat. Për dollën, që falëm të kema. Njëri, i mirë i keq, që të po hom, po pim, po rrim me ta. Po pasha, pasha zotin mirë ja ke bo. Vetë sa zullum më ka bo mu e... O, pa Dritan bre. O, Dritan, da shërë vetë, mule, mule, mule. Oh. Yes. Ja, s'maj më qua sëm, oh. gojtje të më drejt. O, qoni, qoni. Oh. Ti janë spitalin ki pruan oh. kafe, oh. çajtore. S'ki fare. A dhe shina të shpjeme, këtu nga. Nal! Nal! I martun është pjesën e shpijën e ka mangat. Shto, në enë. Nuk është i martun, O. Qërë mua, biznismen, pa martu, Biznismen, ma mirë. Por sot të ushë kjerën dritat. Po, po, po ju që unë veti, ko me të gjithë rani, ko me të të rani më një herë. E, a do një të më mshelju në juve, çka puna? Tu... O, të lutna bre, ku më ke pru këto? Qu, që shka të të në shpjeri? A bua? A bua? E më Allah çdo e ke të gjomë në shpi tome. A po më nejme? A së se e li. A se e shoh në Tu, bosh në orën le këtu. Msheleve, dhe po të nisi me bicikë me Gjermania pas fletoraj. Edhe që ate. Po do, t'ja qes një çaj bre se baja pa kurgjë. Po çfarë çaj be, ne erdhëm kafe me piju. Pa plëk. Me kallka tukën. Tukën e babgjishit me kallka. Okej, çaj të orë, be, ha. Kej çaj të orë, një kësha falë për mi vetja, kësha qitë. E pse, s'po ma falë mua çaj të orë, po e se? Se ti nuk i si femna, si si trupi. Ja mos e këshirë vetin, do të. Fa, ku ju bojë. Je rëmë Allah ti. I keq je. O, e zoti shpis! Haj, zoti shpis. O, hajde mik, hajde. Po çfarë miki, bre? Që bes ju vjen marre? Djali ju vdulla të të nanë, livadhet e poshtë me qika tjera. Kanë rrejt! Ej, Ja, ja, ja. Duj ma but! Prit një pak. More shuj se ju bluj që të këtonve! Prit pak, djali jem s'e ban atë punë kurrë. Kurrë s'e ban atë punë. Asune? Ja. O, me sytë e me e poshtë, livadhet të të nanë me femna tjera. E, pele kanë ki po, gjipi. Gjipi, aj, pis, aj, ti me vlu perika mu maru si qike dhe pele çka bojnë në pele. Ha. Çfarë gjipi, bre? Mo të qu shpej! Qu! Po ti? Ej, as një zonë, hajde. Ku? Ja, ki pisë se më la be një tro ftyrë, bre. Ne ja pëton dhe Abdullave. Mos ha mot, bre. Mos fal bre tyrqe, bre. Shqip! Artan, Artan që me babën, që se u shkoj poterja aty të nurës. Janë të u bra. Pa lebe, po, pse s'po ma nin për të shadojnë e të bojnë. Oh, erdh një një aty dhe i këti vrajt të di në shpi të vetë, edhe nurën, edhe e nisin. Qysh ba, dhe që aty pas ka ardhë puna? Me ardhë miqtë e mi mi kërcnu dikush shpi të vetën. Pse? Pse? Ti ja dhimen, ha? Do më dalë zot, ha? Si thu? Po normal, more normal, kush është ai bir none që i kërcënon miqtë e mi? Oh, pis bre, ma, oh, ma i mund. Po, kocin për me hanke. Po, Dola, ti shone. Ah, shkofshe mos ash. Ah, pisi që kam boni. Po isha tha Artan, ik dora e e vret nurën. Qa ke bo, bo pis? Fal! O bab, kur të gjove s'kum bo, me ka daleve, kur të gjove s'kum bo, bab. Bilas me gishtë s'i kum prekën, që vetën të kallzon drejt kjo, valla e drejt është. O, ku e gjete, po do me të vetë baba, ku e gjete, ku e gjete këtë? O, o bab, E. unë e tarë për ka shpia. Kjo më nale. E, edhe më gjeti mue, edhe unë e gjeta këta, edhe prunë të shpia, nuk ka diçka. Ja, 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 po ka dole be kështu be, o pis be. Dilingji madh ishe kon bre. Po sa grabe ti do mi bo? Majmun! Qysh more gru? E gruja jote jam unë tash, ha? Po aty qysh dush valla, ti vendos. Kjo me qef shka. O, ti hajvan, unë more jam pa martu, alo. More a jeni ju normal se unë s'kam ardhë me u martu këto. Vallaj ko me ju denoncu, majni men. Çka, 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 ke Ko me ju denoncu. Jo, jo, Çka deno- deno- Leni bese e reja kjo. Leni, Ah, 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 ah. si dini e do thene. A po na kallzon be ndrume, për çka ki ardhi, kanë jetë e lip? O, një qfare e nisin, qa e nisi? Po, Nga po. është kënej pari, Unë, unë, edhe unë. muj me gjithë se po më duhet për do toka, trametikës gjyshës. E më kanë thonë se veç aj mundet me kry punë, se s'po du m'ja lon hise ndajve. Ajo na takon neve, pse m'ja lon ndajve? Ja doj kry. Unë be! Unë unë. Heke ballë ti edhe o ti. Çka mos të sharlate, ej, çka t'intereson ti e kusha? Pisi një herë. Ja be bo, baba ini mrana tha, qu tha se do me t'i faru dikush miqt. Po Artan, sa kjo me mallë ti, a di si tutet kjo? Qaj të këshirë, dhe qaj të këshirë? Për mu ka ardhën. Po, kallzon ti mu, çka ki ti me atë altise? O, qysh kesh të nejtë në shpi, veç kur hini baba tha, qu tha se këtë të nurës i faroj tha, dikush tha në shpi të vetë. Edhe, s'prita mo, po na foka së mënit e elma dola shpejt. Po kush gëzon bre me na rrit neve zonë. Po dulla si dull mo. Ky menon për vllajën e vet. Këtë nuse e ka pru vllavit. E miki dullës e ka pa dullën të hec për dore se çka kanë bo për udhë, nuk e di edhe unë valla gjuna me. Mare, Valla, abe, valla ja. Rribe se ndër të sigurta jete? Po, ku e ki gruën e dullti? Se di, o bab, një me, ku Eli? Ah, Eli ka. Po atë kallzova mëre, se vllavi erdhe mor. A e pa edhe që kanë bone. Eli! Eli! Ka dalë, ka dalë! Duhet çka ban be? O, shpirti. Mos, Dullo, mos, mos kështu, ej. Kqyre bien, Dullo. O, Dullo. Ani, ngon veç pak, kqyre, ej. Po, lemë rahat. Kush ta qan Dull hallin, çfarë derti të mundon, o pse rri i vetmuar, Po, e nis. kështu jeta Po, hin e mrejna, se s'kalon. du me me vete, kam për ta gjuj. A, ne, atë kam vëlla. Ngë, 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 qetë, veç pa, veç, A, ngë, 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 Po, i pash, mrejna. pash, pash, babën, ngë, veç, ngë, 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 qetë, ngë, ngë. Hitosh, pasha zotin, nëse don ti falma, falma, nëse don ti zemrën kalma, nëse don ti falma, falma, nëse don ti zemrën... Ma, be, mos im shok krisa ashtu... O, O, Ani që, usos, us, vat bab usos, o, që... infuzi për alergi, po, bol dhe ma mërë vesh, bol lemë rahat, o vlla. Ani që, që një që, qetër, që ma, ma, ma kështu një, po valla po. Ja ka hektari, ja hin dhe mrejna lemë rahat, pasha Allah, nec i ke. Ngo be, ngo! Mos u largo, mos u largo, po të lutem shumë. Oh, dikur ti moj mu lutëshe mua, tash të lutem unë. Abi, jap më Allah O, Mos u shkëna. largo, mos u largo, O, ti hin dhe mrejna, po të lutem hin dhe mrejna, hin mrejna. Pse më harove, pse më tradhtove ike, e shkove pse. O, a, del, del, del kosh mu. Sa mirë po knajshe. Una? Po se e pas këzonin Po, i se mirë. çfarë me jo bez di me knune. Ja, besa trupin ma ki tërqet kur të ndëgjova. Çka me bo? Pi s'knoj unë be, vujqit janë të knu. Psa a vunte ja? Jo bre, zvuj unë be çfarë të vujt me? Po a tha ti Jo se... po, kam këtë vujt me jeve, i vjen memorizu edhe shte, çka me bo? Për kanë me vujt unë. Po a tha ti se vujtjet knojnë vetë? Jo bre, s'jam të vujt unë. Kush don, don, kush nuk don, hec edhe ban numra, çka me bo? E pse s'po bëhesh këngëtar më se e pas ke zonin kaq të mirë, ka të narë zonin kaq të mirë. Jo be, pa martu jam unë. Çfarë këngëtari, çfarë baktar që jo, çfarë ti? Ani, kush po më qonë pra mu të qajo zyrja për qato dokumenta? Unë më i bëj ato dokumente, unë jam Enisi. Për një me a? Pa sha, një zot më unë, unë i kry këtë atë punë. Le më dullën, dullën veç numër e kena lanë që aty na. Veç a ban dalë nëse kam punë. Pa sha zot, i kam të punë janë të më pritën, edhe mësën e thirrën të vend të zyrja, ani? Ose e që punë, kam punë dhe punëtor, kam unë, e që punëtorin vend thirrë, punëtorin të vend të zyrja. A ban që shta, a ban që shkoj unë? Në rregull, ë, se edhe unë i kam disa obligime tjera në sheher, se unë A e sheherit jetë ja? Po, po, unë Po, e sheherit zot. jam, se unë nuk, je- unë ama unë jetoj në banesë, kështu nuk jetoj në shtëpi pa lidhje, kështu ju këto me pula, me lop, po knaqet. Po rrim be, rrim, rrim që do, po valla. Po de, jem të nejt, po a thave ti se ki me shku shpejt edhe ki me më thirë, kthehesh me njerë. Unë po më ne kështu edhe... Ja, këtu, sen, Bebe, s'mo merr kri. ka vesh njeri. Shko. U, çfarë ka të nalë shpej ka pi femra. Pa, pa ku i gjende ki këto gra? Qa gjaki, si unë qitet, qa gjaki kanë këto? O rreve bob, rreve se se me i tha qerapat e tua me moth, ma. Nal, me moj ka dal. Valloj bob, se di shka e qysh, veç s'kishe shka me po, kë, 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 shka ish ajo. E, cëlle, kush e kishte marrë, kush pjetine, ha? Se di valloj bob, Dulla tha sa e jemja, e veta e nisin tha sa e jemja, se di kush e ka marrë ata. Ma, ma mos më thuj se ai pisi plak e ka bo këtë punë, ha? Cilën punë po thu, bob? Po thu, a jav ka pru djemve, a? O jo, po djem t'ja kam pru starit. Aj, aj ka djem. E jo une. Njëni i bje sapuni, i tjetri pith majmuni. Po lebe bob mos e në se e re ish ajo për nurën. Po e kujt është? Dëfta? Pa ku ta di unë o bob tash, po s'jam ty shku për mas. Rri ti, rri, o majmun. Rri ti maje, qikën e numrës. Atë marullën. Bo dhe mirë është qika. Edhe vetë e kom dosht, edhe bolli knasht jam me ta. Ah, ah. E dhe pësësja ti. Shko, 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 s'e di se pse hamenesh, shko bjen me Nurën. Shko. U, ani më thu mos shko në Gjermani. Po, shumë shpejt s'ki me ma pa ftyrën mo qëtu. Mo je men. Kalaj kot kjo rini, jo u shakë mi, më lejoni qaj me vaj, qaj me vaj. Ah, jetim, jetim, më kam thënë, më kam thënë. Shtrit veç për veti që e po mush. Që se? Ja, e, s'du, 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 e. A mundesh me më lënë veç një minutë me Zifin e kam një muhabet. A e vlla t'kam. Po vlla çu. Het. Se pra shumë pje penga jo. Po kam qefe, kush me ditë qa po bëhet, kur që tjetë. S'po Në rregull. Shire. Nein. Shi, shi, shi. A? Nein. Çka do që kena me fol? Çka do që kam me ndodhë, me thonë, pi këtu fjalë që mos më do. Të lutna, a? Alles klar, u kry. O bo. U bo. Anite, alo! Po po, veç. U e këma për këti që s'muj, veç po kam qef me ditë. Se ke fleon kja, dhe më rapi. Këto shas më bëjt. Po. Veç ngosht, ti s'ki nevojë se me këtë. Xhef. Ha. A din që ma ke pas lonë çfarë bare, çfarë amaneti t'ronë. Ja, ti që të kom ja amanet ty. Pidarmin qash kismet, ja kom nis, qysh be s'e din? Ja, hy, hy, qa ke thonë, zo, po unë me kam unë po të po i men amanetat e to. Nes, në, nes, nes, u bo. Jo, më thash që më pa të thonë për mu martu atër, po ma Po, more, moj men, po, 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 moj men, s'kum harru, sho po? Unë e kum nis atë punë. Po shkoranin. E i cef. Po zëten. Po Dridanin, po. Edhe më duket se jam të i danë qësh. 77% punë e kry, mo. Po, po shkoranin. Ja, vera unë jam, po na kështë pesha mu, që të që përqen. Qju, ta honën. Ta honkësha, o po i miri, Allah. Shumë e fanë, E, janë do... Ma shtë s'po leni me, ja, po le shkova. Ej, ej, ej! Çu po të çati, të çati, çu të vleu çoi. Po po do me ngupe vlla, jo, jo, më një me shtegu një një punë tjere i kam. Fol, fol se po gëzojna për këtë ama. 77% punë e kry mosh. Edhe pak 100%. Janë do probleme të vogla, Zef. Shumë janë të vogla, po peshojnë pak si shumë. Ama kam u munu edhe ato problemet e vogla. Nein, nein, o s'baj probleme pasha zotin. O, Zef. Jo be që ki bo ti të problemet. S'ki bo probleme, s'ban ti probleme. Ama Ku ka nusën o vlla? Për ty janë ato probleme. Po fol, çka është ai problem? Ta rregullojmë atë problem. Për mu nuk është problem, edhe pse po thu ti o problem. Ma si ti po thu që s'o problem, inshallah e rregullojmë këtë problem. Po, po, po. Dulla. Driton, inshallah s'nxjerr në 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 llaf. Jam të folë edhe këtë me thejre jam të folë, po valla. Bita, Tanke. Kaj problem? Dulla u kon sherr. Hë? Edhe për në fakshti, fatmirësisht, kishte pru një. Edhe e ka marrë budalla e ka pru në shpi. Një e gota? Po. Qa najnë qa e modhja e bordha? O, Xhefo, o, Xhefo, baba. O, që, ku, ku qëfar femre i dhe morë, o, Xhef. O, kur ta sheh boba, këshia, kejt, ka, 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 me ju, Ka, ka të bëjë, keni po jo? Po, ke dulla këtu e preuni, po s'naj rast një minut e marrë. E, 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 qa jo është, qa jo është, po... Unë kështë e përzon për shpije, bile? Pse më me përzon? Se janë nisi me mi neve, por zotin, e, i, unë kishe hajtë t'i bëj mirë edhe asaj për ti, më e di që do të me të bëj mirë, po. Ej, Driton be, ku kanë mrive sot, o vlla. Takim veç me bo, 3000 marka mi ka lip. So? 3000 marka veç takim me bo, mu taku ma. O, 3000 marka. Drita. A dhe me me pak shtë? A mundesh me me gjetë jara unë jam. O për 5 vjetë, hala unë për qejtë e në të heq më zë më paguj sen, jara unë jam. Hajt be, hajt. Po çfarë pore, o, ama pore kishte mshit kejtë, ata. Çka me mshel? Je, tu më ka zonë ti 5 vjet mas pakti, se s'guzon me mshel këtë qetorën. A be unë jam poshtë zotin, hajt, jepja be, jepja ty të kam mish, të kam enishte, të kam, qa mos be të kam, t'i kërcet gishtat, sërë të kish nevoj, jepja be, unë jam jepja. Am qofë. Jepja, qofi, jepja po, Që be, poshtë që, zotin. qofë, s'o problem. Qofi, one, a që të e kryt e nisi, mirë. Gjina be, gjina. Te. Haj. Unë e kry. Nime, Ua, të fo, me femën, a? Po, be. Kam u kushë e ka unë, ja. Hajre, na gëzëm pak. Po, inshallah, inshallah me muhabet, me kismet, me të mira. Ngozi, shkosh tash, Po? të shpejmi, ta se aty tonë është. E, vetë tonë, apet jam të tu, be, ka e detal. parë zotin, e, E, a? kry be se gëzëra po. Shko, thire dhe thuje të të pritë njësit e zyrje. Sh, e, Po nuk di as me thirrën, e. Mos, mos, që të zyrje. Qysh me thirrë, s'di as me thirrë. Nina, I- Ina, Ina e patemin. Ina, Ina e thire, Zara. thire, thire njësit e të pritë e zyrje. Hajde më shpejt. Driton, a i kishe të këto? Po, po, i kam që tu. Qysh me thirrë? Qysh me thirrë, bën tash pej dullës? O valloja ka ma mora i budall është kejt. S'ka ma lëshu. Duket. Inxhe! O Inxhe, kom duket pash. O, o Inxhe! A po do me bo bajram?